Për të gjithë besimtarët katolik, festa e Pashkës është një prej ditëve më të rëndësishme të vitit. Në mesnatë ata kanë festuar ringjalljen e Krishtit, një moment shpresë për të gjithë botën e krishterë. I Zot George Frendo zgjodhi që gjatë meshës së Pashkës në katedralin e Shëmpalit të mos përqendrohet vetëm tek mesazhi i ringjalljes së Krishtit, por ndaloi edhe tek situata që kalon vendi sot. Në këtë periudhë pas Pashkëve të shpërndarshme, kemi parë të dëgjuar disa ngjarje shumë të shëmtuara. Frasje që arrinë edhe brenda vërtetës familjare. Zhurmë dhe vandalizëm. Skena aspakt e bukura në institucioni materar të vendit. Qëfar në Zotë Krishti i gjallë me këto situata? Eshtë po a i Krishti cili me të gjallë në takimet e ti me njerëz e shumët, pa ti gjithmonë të njëjtë në rrimë, pa që jam e ju. I Zotë George Frendo kujtoj liqëvënsëve shqiptarë se ndodhe në parlament për të shërbyë e qytetarëve të këti vendi. Atyre që protestoj me dhunë dhe vandalizëm, i kujton fjale që a i i tha apostolit Pjetër në kopshtin e Gjetsemanit, të gjitha ta që roki i shpate, ka shpate do të vdesin. Dhe atyre që kanë autoritet dhe takohen me muven, i cili duhet të jetë vend dialogu, i kujton se në tërë kërë ditë e fundit, me një gjest që veri a i, da ka mesuar se autoriteti është për shërbim. Urime për festën e Pashkëve kanë përcjellë dhe besimtarët që ndoqën meshën e mesnatës në katedralin e Shëmpalit në Tiranë. Të lutem për shumë njerëz që janë në nevojë, të lutem për shpirtrat tanë, të familjes. Kam ardhur këtu te kisha për të festuar Pashkët. Ringjallja e Krishtit përfaqëson për mbar botën e krishterë, një mesazh dashurie e shpresës.